2021 ishte një vit i vështirë për biznesin duke përjashtuar sektorin e turizmit. Kjo është deklarata e kreut të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albani Steri, i cili si faktorin kryesor që ka penalizuar subjektet tregtare që operojnë në qytetin bregdetar dhe jo vetëm, përcakton mungesën e fuqisë punëtore. Po kështu, rritja periodike e çmimeve ka sjell mungesë stabiliteti dhe inflacion, duke bërë që fuqia blerëse të bjerë ndjeshëm. 2021 ishte një vit i vështirë përveç pjesës së turizmit, që një sezon turistik i suksesshëm, pjesa tjetër pastaj ka pas problematika sepse tashmë u bë gati 2 vite që ne bashkëtojmë në mënyrë të përditshme me problematikat që Covidi ka shkaktuar në të gjithë botën. Kështu që me vështirësi u mbyll viti 2021 dhe me vështirësi të reja filloi edhe viti 2022. Janë një sër problematikash. Problematika kryesore është mungesa e fuqisë punëtore, sepse pas bllokimit kufive për shkak të Covidit të periudhës të 2020-2021, ka rifilluar emigracioni masiv. Dhe kjo ka bërë që ka mangësi të mëdha për sa i përket fuqisë punëtore, që është problemi kryesor që kanë sot bizneset. Përveç kësaj, ka problematika të tjera, luhatje të mëdha të çmimeve, çmimeve qoftë në bursat ndërkombëtare, po edhe në tregun vendas, sepse kemi një rritje të çmimeve në mënyrë të vazhdueshme, dhe kjo ka bërë që të krijojë problematika të mëdha, jo stabilitet në aspektin e shkëmbimeve tregtare, dhe ka shkaktuar inflacion, ndërkohë që fuqia blerëse është ajo që është, dhe ne dimë se si është. Kjo ka shkaktuar një inflacion dhe ka ulur fuqinë blerëse të qytetarëve. Nga ana tjetër, hyrja në fuqi e ligjit të fiskalizimit ka krijuar jo vetëm vështirësi administrative, por edhe rritje të kostove për biznesin, veçanërisht ato të vogël. Një problematik tjetër është nga një janari ka hyrë fuqi, apo nga vjet filloi, nga fundi i vitit, nga shtatori filloi ligji fiskalizimit, cila ka krijuar vështirësi administrative dhe rritje të kostove për biznesin, dhe mos për biznesin e vogla, se të mëdhat janë më të konsoliduar në këtë aspekt. Po kështu, rikthimi i disa kufizimeve për shkak të situatës e krijuar nga COVID-19 është përkthyer në kosto për biznesin. Problematik tjetër kemi edhe rikthimin e disa kufizimeve të vogla për sa i përket pjesës së COVID-it. Problematika që kanë të bëjnë me gjendje shëndetësore të punëmarrësve, mungesa të mëdha të vazhdueshme të punëmarrësve në punë, që janë kosto që ne për një periudhë caktuar, siç ne e dimë, siç e parashikon dhe ligji, për një periudhë dyavore mbulohen nga punëdhënësi, të cilat janë gjitha kosto që shkaktojnë vështirësi në aspektin e biznesit. Rritja e çmimit të energjisë elektrike për biznesin e madh është një tjetër kosto që do të penalizojë jo thjesht sipërmarrësit, por konsumatorin, i cili do të vazhdojë të përballet me rritje të çmimeve të produkteve edhe gjatë vitit 2022, shprehet zoti Steri. Dhe fundit, po jo më pak e rëndësishmja, ka të bëjë edhe me rritjen e çmimit të energjisë për bizneset e mëdha, gjë e cila do të shkaktoj rritje të kostove për këto biznese, që do të reflektohet natyrisht të pastaj edhe në rritje të çmimeve, që e paguan gjithmonë konsumatori final, fundor, qytetar. Megjithëse nga ana e dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës nuk kanë munguar bisedimet mbi problematikat të cilat kërkojnë zgjidhje, duket se subjektet tregtare që operojnë në qytetin bregdetar dhe jo vetëm, do të kenë përpara vështirësi të shumta edhe gjatë këtij viti kalendarik. Tërë, janë zhvilluar bisedime në mënyrë të vazhdueshme. Ne kemi kërkuar për shkakun për pjesën edhe një pjesë dhe janë marrë parasysh. Për ligjin e fiskalizimit kemi kërkuar që të shtyhet penaliteti, mundësia e penalizimit të bizneseve për gabime teknike apo gabime të vogla, përsa i përket që pjesa e biznesit edhe të mos zgjobiten për shkak të problematikave që ky sistem, po themi, mund të shkaktojë, sepse kërkon një periudhë stabilizimi e sistemi, derisa edhe bizneset të mësojnë dhe të përshtaten me këtë, gjë e cila është marrë parasysh sepse shtyr për një periudhë 6 muajore periudha e penalizimit. Përsa i përket çmimit të energjisë, ka pasur biseda nga profesitë e biznesit, jo vetëm dhomat e tregtisë, por edhe shoqata të tjera të biznesit, me institucionet përkatëse, dhe ku është kërkuar që sidomos disa sektorë, siç janë sektori fason, sektori prodhimit, të kenë mundësi të
subvencionohen apo të gjenden mekanizma për të lehtësuar sadopak të barë, që nuk është një barë lehtë, është një barë rëndë për bizneset. Jemi në bisedime, presim një lloj reagimi nga institucionet.